Për të gjithë ju që nuk e dini se çfarë të bëni me jetën tuaj, mos e vrisni mendjen pasi kemi menduar ne për ju. Unë jam Redi dhe kjo është agenda e javës tuaj. Data 23 shkurt është e premtja e fundit e muajit dhe ka një takim shumë të rëndësishëm përballë muzeut në sheshin Skënderbej në orën 18:00, pasi të gjithë ciklistët e qytetit do të mbliten aty për të bërë një protest paqësorë. Në këtë lloj mënyre ata do të festojnë dhe për të rritur më shumë sensibilitetin të gjithë njerëzve për ciklistat në Tiranë dhe për të bërë drejtimin e një biciklete sa më të sigurt jetë mundur. Dhe për më tepër është dhe një zgjidhje shumë ekologjike. Kështu që nëse keni në zemër mjedisin dhe jetën e ciklistëve, bëni mirë që të mbliteni aty dhe të bëni një mini protest të vogël. Data 22 shkurt sjell premiera në kinema Cineplex. Do të keni mundësinë që të shihni filmin Game Night dhe filmin më të ri The Death of Stalin për të gjithë ata që i kanë marrë malli për komunizmin. Por në 7 sallat e kinema Cineplex do të keni mundësinë që të ndiqni edhe shumë filma të tjerë, siç është 50 Shades Freed, Black Panther, Anchors Up, Winchester, 12 Strong, All the Money in the World, Downsizing, Den of Thieves, Maze Runner, The Death Cure, Tad, The Lost Explorer and The Secrets of King Midas, Jumanji, Welcome to the Jungle, dhe për të gjithë ata që adhurojnë operan, kanë një surprizë në datë 24. Do të kenë mundësin që të shohin live nga satelitit në salat e kinemas Cineplex në orën 18:30 nga NY Met, La Bohème, një nga operat më të famshme. Kështu që pse jo, mos kaloni ditën tuaj në kinemas Cineplex. E premtja data 23 shkurt në orën 21 sjell Gjergj Kaçinarin, i cili do të promovojë videoklipin e tij më të ri Another Day në ambientet e Tulla Cultural Center. Nëse keni mundësi mund të shkoni atje që të shihni dhe klipin më të ri të Gjergjit, po gjithashtu të ndiqni edhe bandën e tij më të re në performance live. Hyrja është falas, kështu që nuk keni asnjë arsye për të munguar. Vazhdo shfaqja e filmave më të fundit në Kinema Millennium, me cila ju ofron mundësinë që të shihni këto filmat pa u larguar fare nga qendra e Tiranës. Vazhdo shfaqet filmi sensacion 50 Shades Freed dhe gjithashtu filmi Një Mallon dhe Black Panther, por dita e njëjtë data 22 sjell premiere të reja, siç është filmi Game Night dhe një film independent shumë i mirë që është The Shape of Water, që ndoshta është një histori dashurie më e mirë sesa ajo e 50 Shades of Grey. Data 27 shkurt është një ditë shumë e mirë për të vajtur për të vizituar Shkupin, një qytet shumë afër me ne. Pse? Vinë babalarët e muzikës elektronike techno, Kraftwerk, janë aty live në një koncert 3D dhe kjo është nga pikat e koncertit të tyre botëror. Kështu që nëse jeni fansa të muzikës elektronike, ky është një nga eventet që nuk duhet humbur. Këto ishin gjitha eventet që ne kishim përgatitur për ju, shpresoj t'ju kemë pëlqyer dhe vazhdoni të ndiqni InTV. Kalofshi mirë!